Arsenij jau më herët fitoj Bencrëm ndaj dritës në Gjilan dhe në Mesjau barazoj me terët nënshin në shtëpi, pritej që Lankos Kosova të jetë rivali fort për Besën në një takim ndërmjet të dy prej rivaleve për mbetjen në Superligë. Mirë po Besa të regoj loj larg më të mirë se skuadra mysafire dhe këtë fakt më zëmirje dëshmon rezultati i thellë me të cilin skuadra pejane e fitoj takimin. Besa kalon në përsiqje në minutën e 15 me shënimin e kapitenit Haxhi Zeka. Cilësime aktuale të Superligës më së miri mund të kuptojmë kur shohim Haxhi Zekën që tani është 39 vjeçar duke të deportuar në këtë mënyrë. Zeka, pasi dëshmoj se akoma mund të jetë një prej futbollistëve më të mirë në elitën tonë, realizoj për lepërsin e Besës prej 2 golash. 10 minuta më vonë, Besa e arriti edhe golin e tretë. Egzon Gashi shënoi në fund të pjesës e parë për ta dërguar Besën në pushim me rezultat 3-0. Në pjesën e dytë pritej një reagim i Lankos Kosovës, por nuk erdhi dhe Besa me lehtësi shënoi edhe 2 herë. Në minutën e 62, Egzon Gashi shënoi golin e dytë personal dhe ngriti lepërsinë e Besës në 4-0. Ndërsa në minutat e fundit të takimit, në listën e realizatorëve u shtua edhe Adis Salihu, që me këtë shënim vuri rezultatin përfundimtar.